Arbitrazhi ka sipas kontratës do të bëhet jashtë, pse në Kosovë jo, proceset ligjore të kompanisë. Qysh arbitrazhi në Kosovë? Sipas, do të thonë, kontrata, nëse ka kontest kjo kontratë, nuk mundet më trajtu në Kosovë, po do në arbitrazh ndërkombëtar. Kjo është mënyra qysh mu njonizoj në AOV që ka me Saronda bjemi nuk e di, do thot dikon 2 orë ma ka spjegu kronologjin e zhvillimit prej vitit 2009 dhe në vitin 2024. Ajo më ka thonë që pjesa dërmuese e kritereve që janë të vendosur ato nuk kanë qenë hiç madje as nga Komisioni Ndërministror ata që kanë ardhur. Do thot ata kanë marrë pjesën e vlerësimeve të ekspertëve të Komisionit Evropian. Në 2-3 hulumtime ata që i kanë bërë, kriteret e kanë përcaktuar se çka duhet me pas, do thot vlerësimet e ekspertëve të Komisionit Evropian janë përkthy në kriterin e shpalljes publike. Po, a ka qenë kërkesë e kompanisë që kjo arbitrazhi më caktuar? Nuk e di. Nuk se. Faleminderit shumë Izabel. Ishte kënaqësi, do thot një intervistë më ndryshme se rëndom që unë jam mësu, por sidoqë tjetë unë kam respekt për mendimin e ju, që se kam respekt edhe për shumë të tjerë.